تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد e gjithë lavdia I takon Allahut, ata e falenderojmë, ata e lavdërojmë dhe I shprehim lavdi, prej Tij kërkojmë ndihmë dhe prej Tij kërkojmë falje, kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga e keqja e vetes son dhe nga të këqijat e veprave tona. Ka udhëzon Allahu, s'ka kush e devion, dhe ka e devion Allahu, s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, I cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe I dërguar I Tij. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e Tij dhe të gjithë shokët e Tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë, Ti je lartësuar dhe I pastër nga çdo mëjet, ne nuk dim asgjë posa asaj që na ke mësuar Ti, në të vërtetë Ti je gjithdituri I urti. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, na shto diturinë, na përmirëso gjendjen tonë tërësi dhe mos na lër të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Mëtej, vazhdojmë me tefsirin e surës Tahrim. Jemi në ajetet e fundit të kësaj sure dhe e lutim Allahun për sukses dhe ndihmë. Në ajetin e 10 Allahu I lartësuar ka thënë: "Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين." Do të thonë, Allahu ka sjellë shembull për mosbesimtarët. I ka sjellë shembull mosbesimtarëve që të kuptojnë. E ka sjellë shembull gruan e Nuhit dhe gruan e Lutit. Ato të dyja ishin, do të thonë, të martuara me dy robër prej robërve tanë të devotshëm të mirë dhe I tradhuan ata, kështu që këta dy, do të thonë, Nuhi dhe Luti, nuk u bën dobi atyre dyjave asgjë para Allahut, por atyre u tha, do të thonë, atyre dyjave u tha hyni në xhehenem bashkë me ata të tjerë që hynë. Thotë këtu, pra kjo sure, siç e dini, filloi pra surja Tahrim filloi me qortim për gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat bën një plan, do të thonë, për diçka, për atë që e përmendëm, do të thonë, për ta larguar prej gruas tjetër, dhe pasi u përmend qortimi I tyre, pastaj u përmend në përgjithësi edukata për umetin. Pra me fjalët ja ejuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, do të thonë, ajo që keni besuar, ruajeni veten dhe familjet tuaja prej xhehenemit, deri në fund të ajeteve. Pastaj u përmend, do të thonë, u përmend gjendja e mosbesimtarëve në ahiret dhe u përmend gjithashtu edhe lufta kundër mosbesimtarëve në dunja. Edhe atëherë në fund, do të thonë, përmenden këto shembuj që të marrin mësim mosbesimtarët edhe për jetën e dunjas edhe për jetën e ahiretit. Do të thonë që ta dinë se lidhja familjare ose lidhja përmes martesës me njerëz të mirë nuk I sjell dobi njeriu nëse ai vetë është mëkatar ose mosbesimtar. Do të thonë, nuk I sjell asnjë lloj dobie, do thotë, nëse nuk e ka përmirësuar ai veten. Edhe prandaj, do të thonë, këtu pasi u përmend qortimi për gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, u soll shembull, do të thonë, se mos mendojnë që vetëm pse e kanë këtë lidhje me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, do të thonë, kjo I mjafton. Do të thonë, duhet ta dinë se patjetër duhet njeriu ta përmirësojë vetveten, t'i marrë këshillat, edhe gjithashtu pasi u fillua, do të thonë, me gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu u sollën këto shembuj për gra të pejgamberëve.
sepse ka edhe raste tjera do të përmendim, domethënë ose ta përmendim tani, domethënë këtu përmendet shembulli se lidhja me martesë me njerëz më të mirë, me pejgamberët e Allahut, nuk i ka bërë dobi. Por në Kur'an kemi edhe shembuj tjerë edhe me antar tjerë të familjes, domethënë si përmendet babai i Ibrahimit alayhis salatu wassalam, domethënë ai veç pse e ka pas bir Ibrahimin alayhis salatu wassalam, kjo nuk i ka bërë dobi. Gjithashtu edhe biri Nuhit alayhis salam, po ashtu është përmendur, domethënë nuk i ka bërë dobi babai i tij, Nuhi alayhis salatu wassalam. Domethënë askujt nuk mund t'i bëjë dobi në ditën e gjykimit. Mirë po këtu janë përmendur gratë, domethënë për shkak se u fillua me urdhra ose këshilla të drejtuara për gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë, pra thot Allahu, daraba Allahu mathalan. Domethënë Allahu i ka sjell një shembull. Dhe shembujt, domethënë kur sillen, janë për të marrë mësim, për t'i logjikuar dhe për t'i analizuar, domethënë shembujt që përmenden në librin e Allahut, të gjitha janë për të fituar mësime të shumta prej tyre. Edhe për mosbesimtarët e ka sjell këtë shembull për këto dy gra, domethënë gruaja e Nuhit dhe gruaja e Lutit, domethënë dy prej pejgamberëve të Allahut alayhim as-salatu was-salam, kanata tahta abdayn min ibadina salihain. Domethënë ato të dyja ishin domethënë nën dy robër prej robërve tanë të mirë. Domethënë ishin në martesë me këta dy robër prej robërve më të mirë të Allahut, që janë pejgamberët e Allahut. Edhe kjo, domethënë, pastaj vazhdon ajeti se nuk, pasi ato të dyja nuk kanë besuar, nuk i ka bërë dobi, domethënë, kjo lidhja me këta dy robër. Por kanë përmendur dietarët në këtu kur e shohim, kjo ka të bëjë me gjuhën arabe. Domethënë, këtu është përmendur imra'atu Nuhin wa imra'atu Lut. Edhe më vonë përmendet imra'atu Fir'aun. Thot Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, kudo ku përmenden besimtarët dhe bashkëshortët mes veti, domethënë bashkëshortët dhe bashkëshortet besimtar, përmendet fjala zauj. Edhe fjala zauj, domethënë çift. Si për mashkullin si për femrën, domethënë edhe burri thot për gruan e tij zauji, edhe gruaja thot për burrin e saj zauji. Edhe shumë si është azwaj, domethënë njësoj për të dy. Çdo herë për besimtarët përmendet fjala zauj, sepse është fjala zauj domethënë çift ose një i ngjashëm ose i barabartë. Kurse për domethënë raste të shumta si janë përmendur edhe për të trashëgimia, domethënë ma taraka azwajukum, domethënë çka kanë lënë bashkëshortët ose çiftet tuaj. Dhe kështu, domethënë raste të shumta, ose për Ademin alayhis salam, udkhul anta wa zawjuka al-janna. Domethënë hyn ti me bashkëshortën tënde në xhennet. Dhe për banorët e xhenetit gjithashtu përmenden azwaj, domethënë bashkëshortët e tyre që i bëhen bashkë me ta. Do thotë gjithmonë është përmendur kjo fjalë. Kurse kur përmenden për mosbesimtarët, përmendet imra'atu Fir'aun. Domethënë sikur imra'atu filan, domethënë gruaja e filanit. Fjala imra'a do thotë grua. Edhe kur përmendet kur është gruaja mosbesimtare dhe burri besimtar, sikur në këtë rast, është përmendur imra'a, gruaja, që domethënë që të tregohet dallimi, se ka, domethënë ajo është diçka tjetër kurse burri diçka tjetër. Imra'atu Nuh wa imra'atu Lut. Edhe e kundërta, kur përmendet kur gruaja është besimtare, kurse burri mos besimtar, siç është imra'atu Fir'aun, domethënë gruaja e faraonit. Pra që të dallohet prej faraonit, nuk thuhet zauju Fir'aun, domethënë e barabarta ose ngjashmja me faraonin, por ka dallim. Domethënë kjo në përgjithësi kështu thot Ibn Qayyimi, domethënë shihet në librin e Allahut ky dallim në përmendjen e bashkëshortëve kur janë besimtar ose kur njëri prej tyre nuk është besimtar.
Mirë po, ka përmendur për Zekeriajn a.s. Ka thonë, se thot Zekeria a.s. kur e përgëzon Allahu se do të ketë një djalë, ka thonë, wa mraati aqir. Do të thonë, gruaja ime është që nuk mund të lindet, do të thonë, ka kalu moshën e lindjes, dhe po ashtu është përmendur për gruan e Ibrahimit a.s. Do të thonë, kur e kanë përgëzu, do të thonë, fa aqbalat imra'atuhu. Do thotë, erdhi gruaja e tij, do të thonë, pra jo zawjuhu, është qëllimi, do të thonë, këtu është në këto dy raste përmendet çështja e lindjes edhe shtatzanisë, do të thonë, kuptohet, prandaj këtu patjetër duhet të ketë dallim. Do të thonë, gruaja përmendet me emër tjetër, burri me emër tjetër për lindjen. Dhe siç tham për besimin dhe mosbesimin përmenden me emra të tjerë, se janë të ndryshëm. Kurse kur janë besimtar njësoj, përmenden me emrin e njëjtë. Edhe kjo na jep të kuptojmë diçka, do thotë se mes grave dhe burrave nuk ka dallim në fe. Edhe Allahu subhanahu wa taala ka thonë secili që bën vepra të mira, qoftë burr ose grua, duke qenë besimtar, do të thonë do të ketë jetë lumtur edhe do t'ia japim shpërblimet e shumta në ahiret. Do të thonë nuk ka dallim mes burrave dhe grave kur janë të dy, do të thonë të nënshtruar ndaj Allahut subhanahu wa taala, edhe i kanë kryesisht i kanë obligimet, detyrimet e njëjta dhe i kanë po ashtu përgjegjësitë e njëjta, përveç në raste të veçanta ku janë përmendur argumentet veçanta për ku dallon, do të thonë, përgjegjësia ose obligimi i burrit dhe gruas. Dhe në lidhje me, si e thënë, me identitetin gjinor, gjithashtu shihet dallimi, do të thonë është shumë interesant kjo përmendje, do thotë kur ka ardhur te lindja dhe shtatzania, nuk është thënë zauj, po është thënë imra'a. Do të thonë se ajo është diçka e veçantë për gruan, dhe kjo e dallon identitetin e burrit dhe gruas. Pra, ka thënë Allahu në këtë ajet për cilin jemi të fol, kanata tahta abdejni min ibadina salihain, fa khanatahuma. Do të thonë, ato të dyja ishin të martuara me dy robër salihain, edhe do të thonë i ka përmendur Allahu subhanahu wa taala se këta dy robër kanë qenë prej robërve të mirë, edhe kjo është cilësi, emër që e jep Allahu për mirësinë e përgjithshme. Do të thonë gjitha aspektet, edhe në dituri, edhe në vepra, dhe në nënshtrim ndaj Allahut subhanahu wa taala, në mençuri e kështu me radhë, edhe që e ka shpërblimin e madh në ditën e gjykimit. Do të thonë ku përmenden këto kuptime, përmendet cilësia salih. Do të thonë se është i mirë, që përfshin çdo lloj mirësie. I kanë tradhtuar fakhanatahuma, do të thonë dhe këto i tradhtuan. Pra e tradhtuan gruaja Nuhit Nuhin dhe gruaja Lutit Lutin. Çka është qëllimi i tradhtisë? Qëllimi është, do të thonë se nuk kanë qëndruar në fenë e tyre, por janë larguar prej fesë së këtyre pejgamberëve, edhe janë kthyer në fenë e popujve të tyre. Pra siç ka thënë Ibn Kathir, khanatahuma fi din, do të thonë i tradhtuan në fe. Falam tattabi'ahuma fihi, do të thonë dhe nuk i ndoqën, ato të dyja nuk i ndoqën këta dy robër të devotshëm dhe të mirë të Allahut subhanahu wa taala. Kurse sa i përket tradhtisë në nder, kjo nuk i ka ndodhur asnjëherë asnjë pejgamberi. Edhe siç ka thënë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma dhe të tjerë prej dietarëve të selefëve prej dietarëve të tefsirit, kanë thënë ma ba'atha Allahu ma baghat imra'atu nabiyyin qattu. Do të thënë asnjëherë asnjë grua e ndonjë pejgamberi nuk ka bërë zina. Sepse do thotë kjo tradhtia nder ndaj pejgamberit, do të thënë është që e humb vlerën e thirrjes së tij te populli i tij. Do thotë është nënçmim i madh për burrin nëse i ndodh, do të thënë që gruaja e tradhton,
edhe nuk ka vlerë atëherë fjala e tij dhe thirrja e tij. Kurse tradhtia në fe, domethënë që nuk e kanë marrë fenë e burrave të tyre, ajo ka ndodhur tek këta dy pejgamber, siç ka ndodhur edhe me antar të tjerë të familjeve të pejgamberëve. Domethënë nuk është patjetër që vetëm nëse dikush e ka në familje një pejgamber të Allahut edhe patjetër janë të shpëtuar. Por secili, domethënë secili e ka përgjegjësinë dhe përfitimin, domethënë me atë që bën vet. Dhe kjo gjithashtu është një argument se tradhtia e këtyre dy grave është parë në dunja. Domethënë nuk e kanë gruaja e Nuhit, domethënë nuk ka shku me Nuhin alayhis salam në anije. Gjithashtu gruaja e Lutit, thotë pasi kanë ikë nga vendi i tyre që do të dënohej në mëngjes, ajo është kthyer. Kurse Allahu i ka urdhëruar që mos kthehet askush, edhe kur ajo është kthyer, atëherë e ka kapluar gjithashtu dënimi edhe atë. Domethënë kjo tradhti është shfaqur në dunja dhe nuk ka mundësi që të mbetet tradhtia ndaj pejgamberit, një pejgamberit Allahut, domethënë mbetet e fshehtë edhe të mbetet domethënë si njoll në nderin e pejgamberit. Pra kjo nuk ndodh. Edhe për këtë shkak kjo është një pjesë e kuptimit të ajeteve në lidhje me pastërtinë e Aishës radhiyallahu anha. Domethënë për pastërtinë e saj Allahu ka zbritur ajete të veçanta në surën Nur. Domethënë 30 ajetet e para flasin për ta treguar pastërtinë dhe pafajësinë e Aishës radhiyallahu anha. Ato janë të drejtë për drejta, të qarta ajete, kurse këta rafidit vinë i marrin këto ajete që flasin për gruan e Nuhit dhe gruan e Lutit, edhe thonë se domethënë është qëllimi për këto, me këto ajete qëllimi për tradhtinë e Aishës radhiyallahu anha. Mirë, po kjo si tham nuk e ka atë kuptim, pasi tradhtia e tyre është e dukshme, është dukur, domethënë dunja, dhe kjo që është dukur është tradhtia në fe, nuk është tradhtia në nder. Kurse nëse kishte qenë e vërtet, nëse kishte qenë e vërtet ajo që thon Shiat, Rafidit, që Aisha radhiyallahu anha e ka tradhuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në nderin e tij, dhe pas kësaj tradhtie ka vazhduar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ta deri në fund të jetës së tij, edhe nuk e ka ditur, as nuk e ka shfaqur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as nuk e kanë zbatuar gjykimin e Allahut për tradhtin, domethënë ka rregulla në ligjin e Allahut. Atëherë, domethënë çfarë kuptimi është ky për pozitën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Nëse ka qenë një burr kaq i dobët, prandaj realiteti i akuzave të rafidive, të shijave, si për gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në përgjithësi, domethënë kur ta analizosh, qëllimi është nënçmimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Domethënë nëse shihet se shoqëria më e afërt e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Abu Bekri dhe Omeri radhiyallahu anhum, pastaj Uthmani, që ka qenë dy herë dhëndër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra ja ka dhënë një vajzë, ajo ka vdekur, pastaj ja ka dhënë vajzën tjetër, që tregon se ka qenë shumë i dashur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Domethënë kjo është shoqëria më e afërt. Pastaj ato në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gratë e tij kanë qenë si paraqesin rafidit, Allahu i mallkoft dhe i poshtroft. Domethënë i paraqesin se janë njerëz më të këqij, këta rrethina e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam më të këqit, edhe në shoqëri, jashtë shtëpisë, edhe më të këqit në shtëpinë e tij. Atëherë kuptohet se nuk ka vlerë ky pejgamber sallallahu alaihi wasallam. Kjo domethënë një pastaj gjithashtu në lidhje me Kur'anin, po ashtu Kur'anin e ka mbledhur në një mushaf Abu Bekri. Pastaj e ka shumuar në shumë kopje Uthmani radhiyallahu anhum ajma'in. Pastaj është përhapur gjithashtu në përmes domethënë luftës dhe sakrificës së sahabeve, edhe në kohën e Muawiyes radhiyallahu anhu e kështu me radhë. Domethënë prandaj ky Kur'an nuk ka vlerë te rafidit. Edhe thonë se është i devijum, është i shtrembrum, edhe nuk ekziston Kurani i vërtet që i ka zbritur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Domethënë në çmim për dërguarin e Allahut,
dyshim edhe nënçmim gjithashtu për librin e Allahut, edhe urrejtje gjithashtu për Mesjid al-Aqsa. Realiteti është se urrejnë, sepse atë ka çliru Omeri radhiyallahu anhu. Dhe është një dokument që është i ruajtur, edhe ikhvancat shumë e përmendin, më thënë besatimi i Omerit, që i ka lejuar, më thënë, krishterët dhe jahudit që të mund të vazhdojnë të jetojnë Kuds edhe të jenë të lirë edhe më thënë disa rregulla që ka pasur aty, edhe në nënshkrues dëshmitar në këtë marrëveshje prej dëshmitarëve është edhe Muawiya ibn Abi Sufjan radhiyallahu anhum ajma'in. Do të thonë këta njerëz që e kanë çliru Kudsin janë armiqt më të mëdhenj të Rafidive. Do të thonë ata shfaqin armiqësinë më të madhe ndaj tyre, ndaj Omerit, ndaj Muawiyes, edhe Muawiya e ka përparuar dhe e ka ndërtuar Kudsin e kështu me radhë. Prandaj për këtë shkak ata thonë El Mesjid al-Aqsa nuk është në Kuds, nuk është në tokë, është në qiellin e katërt. Do të thonë kurse kjo kemi përmend këtë edhe më herët, mirë po është me rëndësi të përsëritet. Thonë kjo xhami që është në Kuds, ata thonë kjo ka qenë vetëm një kodër e plehrave. Do të thonë aty ku i kanë hedhur njerëzit plehrat, edhe aty kanë ndërtuar Omeri xhami. Do të thonë kjo është fjala e tyre, edhe prandaj do të thonë ky është realiteti. Do të thonë këta njerëz që e nënçmojnë dërgumin e Allahut dhe nënçmojnë librin e Allahut, do të thotë nuk kanë mbetur asgjë prej fesë Allahut. Çfarë dashurie do të kenë qoftë për Qabën, mos flasim do të thonë për Kudsin, po as për Qabën, se ata thonë kur të vi Mehdiu, a dini cila është gjëja e parë që do ta bëj Mehdiu i tyre, që është fshehur. Thonë gjënën e parë do të shkojnë në Medinë, edhe do t'i hap varret e Ebubekrit dhe Omerit, edhe do t'i nxjerr ata, edhe do t'i djeg. Pastaj do ta nxjerr Aishën radhiyallahu anha nga varri dhe do t'ja zbatoj, domethënë, dënimin me xheld, me rrahje. Pastaj do të shkojë në Qabë, do ta prish Qabën, sepse këta pasuesit e Ebubekrit, domethënë, e kanë ndërtuar. Edhe gjithashtu thonë do të gjykoj me ligjin e Allahut dhe të Davudit alayhis salam. Do të thonë çfarë armiqësie ka mes tyre dhe jahudive, ku ata thonë se do ta ringjallin ligjin e Davudit alayhis salam, jo ligjin që i ka zbrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe do ta prishin Qabën, do ta prishin Medinën, do të thonë xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kurse për Mesjid al-Aqsa nuk kanë as edhe sot nuk shprehin ndonjë respekt. Do të thonë, mirë po, megjithatë këta ikhvancat doin t'i mashtrojnë muslimanët se shiat janë të vetmit që luftojnë për çlirimin e Palestinës ose për mbrojtjen e Kudsit ose për çështjen e Islamit. Edhe është interesant se ka disa prej thirrësve të Ikhwanul Muslimin, do të thënë kjo që lidhet me temën tonë, lidhe me Aishën dhe Hafsën që janë përmendur në këtë sure, radhiyallahu anhuma, nëse tregohen në thonjza objektiv, do të thënë tregohen drejt. Po me të vërtetë shiat e shajnë Aishën edhe kjo është keq edhe kjo është kufër. Nuk thënë se ata janë qafira, po kjo është kufër. Se e shajnë Aishën. Edhe e lidhin sikur çështja e vetme që kemi kundërshtim me shiat është vetëm se e shajnë Aishën radhiyallahu anha. Kjo nuk është çështje e vogël, është e madhe, mirë por nuk është e vetmja. Se thash ata i luftojnë të gjitha bazat e kësaj feje. Do të thënë luftojnë librin e Allahut, pejgamberin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, edhe të gjitha vende, do të thënë çdo shenjtëri të Islamit, edhe Qabën, edhe xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe duan vetëm do të thënë ti hakmar. Do të thënë është atë që përmenda për Mehdiun, çka thon ata, do thonë i ngre, do të thënë i nxjerr këta nga varret, edhe hakmerët se ja kanë marrë pushtetin Aliut radhiyallahu anhu. Do të thënë kjo në realitet është edhe nënçmim edhe për Aliun radhiyallahu anhu, edhe për Ahlul Bejt, edhe për gjithë. Do të thënë çdo gjë që ka prej Islamit, edhe kanë thonë se aty do të thënë do të shfaqet ose do të vazhdojë do të thënë armiqësia dhe lufta jon me arabët. Do të thënë këto
në librat bazë të shijave, do të thonë tregohet se i kanë shkruajt njerëz jashtë islamit. Do të thonë njeriu që thotë se do të rregullohet çështja kur të vi me diu, kur do të gjykohet me ligjin e Davudit alayhis salam. Edhe ai që do t'i prish do thotë këto të gjitha xhamitë e shenjta të islamit, edhe që thotë se do të sjell tjetër Kur'an, do të thënë ai do ta sjell Kur'anin se ai e ka me vete Kur'anin, kurse ky që është në mesin e muslimanëve është Kur'an i falsifikuar, që ka falsifikuar Abu Bekri dhe Othmani radhiyallahu anhuma. Do të thënë këto janë fjalët e tyre. Atëherë kush ja ka shkruar këto libra, kush i ka përpilu këto besime të shijave? Do të thënë shiat se një njeri që nuk ka qenë, jo që s'ka qenë prej muslimanëve, po as s'ka qenë prej arabëve gjithashtu. Do të thënë krejtësisht një fe tjetër e kanë sjell edhe sot. Do të thënë shiten edhe i paraqesin disa njerëz si do të thënë disa që dalin nëpër media, se nuk ka hija as t'ja përmendim emrin këtu. Inshallah do të bëjmë një refuzim të veçantë për ata. Do thotë mundohen t'i bindin muslimant që ta ndjekin fen e re të shijave. Do të thënë fe e re që ka ardhur pas islamit. Jo se është e re prej dje ose do të thënë është fe e mexusive dhe jahudive e maskuar si islam, edhe mundohen këtë në paraqesin se këta janë bartësit e vërtet të islamit. Mirë, do të thënë tema jonë është në lidhje me këto ajete të surës Tahrim. Pra kur përmenden këto dy gra të Nuhit dhe të Lutit, pra thot Allahu lem yughniya anhuma min Allahi shay'a. Do të thënë pra këta pejgamberët e Allahut nuk mund të ndihmojnë tek Allahu në ditën e gjykimit as kujt, as grave të tyre, as fëmijëve të tyre, si ka thënë Allahu, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Do të thënë atë ditë njeriu do të ikë prej vllajt vet, prej nënës dhe babait vet, edhe prej gruas dhe fëmijëve të vet. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Do të thënë secili njeri atë ditë do ta ketë çështjen e tij me të cilën do të merret. As kujt nuk i intereson as për fëmijën e vet, as për prindin e vet, as për bashkëshorten ose bashkëshortin, as për askënd prej njerëzve. Do të thënë intereson vetëm çështja e vet. Por edhe nëse do t'i kishte interesu çështja e dikujt tjetër, nuk ka mundësi askush të ndihmoj para Allahut subhanahu wa taala. Dhe nuk ka mundësi askush të ndërmjetësoj përveç se me lejen e Allahut. Vetëm nëse Allahu e urdhron dikën që të ndërmjetësoj për dikën. Atëherë bën dobi ndërmjetësimi që është, do të thënë, vetëm dhuratë dhe mëshirë nga Allahu subhanahu wa taala. Askush nuk mund të ta ndihmoj askënd dhe nuk mund të ndërhyjë për askënd. Prandaj kur Allahu subhanahu wa taala i ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç është në surën Shuara, wa anzir ashiratak al-aqrabin. Do të thënë paralajmëroj familjarët e afërt, do të thënë fillo me thirrje te familja ose fisi për rreth. Ka dalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ja ma'shara Quraysh. Do të thënë i ka thirr Qurayshët, ishtaru anfusakum min Allah, la ughni ankum min Allahi shay'a. Ka thënë blijeni veten prej Allahut. Do të thënë blijeni për ta çliruar veten me iman të drejtë dhe me vepra të mira, sepse unë nuk mund të ndihmoj para Allahut asgjë. Ja bani Abdul Muttalib, la ughni ankum min Allahi shay'a. Ka thënë familja Abdul Muttalibit, do të thënë tani edhe më të afërmit, ka thënë nuk mund të ndihmoj para Allahut asgjë. Ja Abbas ibn Abdul Muttalib, la ughni anka min Allahi shay'a. O Abbas, do të thënë që ka qenë xhaxhai pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, biri Abdul Muttalibit, nuk mund të ndihmoj para Allahut asgjë. Ja Safia ammata Rasulillah, la ughni anki min Allahi shay'a. O Safia, halla e të dërguarit Allahut, nuk mund të ndihmoj para Allahut asgjë. Ja Fatima binta Rasulillah, salini ma shi't. Ka thënë oj Fatime, bia e të dërguarit Allahut, kërkom prej dunjas çka duash, la ughni anki min Allahi shay'a. Nuk mund të, por para Allahut nuk mund të ndihmoj asgjë. Do të thënë për ditën e gjykimit mos prit prej meje ndihmë,
kurse për dunja kërkom çka duash. Pra edhe këta pejgamberë nuk kanë mundur të ndihmojnë gravet të tyre dhe nuk do të munden ditën e gjykimit të ndihmojnë gravet të tyre, por do të thuhet wa qila udkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Do të thonë do t'ju thuhet atyre hyni në zjarr bashkë me mosbesimtar të tjerë, do të thonë që do të hyjnë në zjarr. Nuk pengon afërsia me pejgamberët e Allahut prej hyrjes në zjarr. Pastaj në ajetin vijues ka thënë Allahu: "Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalet rabbi ibn li 'indaka baytan fil jannah wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min al-qawmi adh-dhalimin." Thot gjithashtu Allahu sjell shembull për besimtarët. E sjell shembull gruan e Faraonit, e cila ka thënë: "O Zoti im, më ndërto një shtëpi, më ndërto afër teje një shtëpi në xhenet dhe shpëton prej Faraonit dhe veprave të tij dhe shpëton prej popullit të padrejtë ose zullumqtar." Do të thonë tani pasi u përmend ky aspekt se lidhja e mosbesimtarit me besimtarin nuk i bën dobi. Pse e ka, do të thonë, e ka një besimtar të devotshëm baba ose e ka bir, do të thonë ose e ka bashkëshortë kështu me radhë ose bashkëshortë e tjera. Do të thonë kjo nuk i bën dobi mosbesimtarit. Po ashtu këtu është përmendur shembulli tjetër se besimtarit nuk i bën dëm vepra e mosbesimtarit edhe nëse e ka të afërt. Do të thonë nuk askush nuk e bart barrën e tjetër kujt. La taziru waziratun wizra ukhra. Do të thonë askush nuk e bart barrën e tjetër kujt. Edhe nuk ka mundësi të dënohet fëmia për shkak të mëkateve të babait, ose gruaja dënohet për shkak të mëkateve të burrit, ose e kundërta, ose do të thonë asnjë lloj, do të thonë kur dikush tjetër e ka bërë, nuk dënohet fëmia. Kjo është mëshira e Allahut subhanahu wa taala dhe është drejtësi. Do të thonë jo si besojnë mosbesimtarët prej krishterëve, të cilët thonë se për shkak të mëkatit të Ademit alayhis salam i gjithë njerëzimi është i mallkuar. Edhe pa marrë parasysh sa ruhet njeriu dhe sa pendohet te Allahu e kështu me radhë, do të thonë nuk i bën dobi asesi. Pra as kujt nuk i bën dëm mëkati i tjetër kujt. Nëse është në rrugën e drejtë, nëse nuk pajtohet me atë mëkat, do të thonë nëse nuk e përkra, se përndryshe nëse dikush tjetër bën mëkat, edhe ky besimtari i thot urime për këtë kufrin që e duke bërë, urime Pashkët ose urime Krishtlindje ose kështu. Ajo do të thonë është pajtim, atëherë ka përgjegjësi edhe ka barr prej asaj barrës së mëkatit të atij tjetrit. Por kur njeriu është i distancuar nga mëkati, nga kufri, është i distancuar nga bidati, do të thonë edhe e qorton atë me zemër, me gojë, me trup, nëse është prej atyre që kanë mundësi, atëherë nuk i bën asnjë dëm. Për këtë shkak është sjell ky shembull, do të thonë është sjell gruaja e Faraonit si shembull për besimtarët. Mos mendojnë, pra si kanë thënë disa dietar, që pas këshillave që Allahu subhanahu wa taala u ka dhënë besimtarëve, mos mendoj dikush se mjafton pse e ka dërgumin e Allahut sallallahu alaihi wasallam të afërt. Për këtë shkak janë sjell këto dy shembuj për gratë e Nuhit dhe Lutit. Do të thonë mos mendoni se afërsia me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam do t'ju shpëtoj ajo vetëm në vete, por duhet ta përmirësoni besimin dhe veprat. Atëherë, pas kësaj që mos mendoj dikush prej besimtarëve, se thot unë kam prej mosbesimtarëve, do të thonë dikush i ka pas prind mosbesimtar ose i ka pas vëllezërit, motrat e kështu me radhë prej mosbesimtarëve. Edhe tani mos dëshpërohet gjithashtu, e ka dhënë këtë shembull për besimtarët, se është shembull i bukur për besimtarët, gruaja e Faraonit, e cila ka pas emrin Asia bintu Muzahim. Dhe ajo ka qenë, do të thënë, nën pushtetin e Faraonit. Mirë po, ka besuar, në fillim ka besu Musait alayhis salatu wassalam, në fillim fshehtas, pastaj më vonë ka shfaq besimin e saj
atëherë e ka marrë faraoni dhe e ka torturuar për ta kthy prej besimit që ka pasur, mirëpo ajo nuk është dorëzu, edhe thot transmeton nga Salman al-Farisi radhiyallahu anhu se ka thënë kanat imra'atu fir'auna tu'adhabu bish-shams, do të thënë gruaja e faraonit dënohej ose torturohej në diell. Pastaj e kanë rrahur edhe e kanë me lloje të ndryshme të torturave në diell. Pastaj kur janë lodhur këta kriminal, janë larguar dhe e kanë lënë atë në diell mes të shkretirës. Edhe kur janë largu, atëherë i kanë bë hije me laiket, me krahët e tyre. Dhe në këtë rast, në këtë gjendje, domethënë, e ka pa shtëpinë e saj në xhennet. Ky është transmetim nga Salman al-Farisi, që e kanë transmetuar disa prej dietarëve të hadithit. Edhe gjithashtu Sheikhul Albani e llogarit se është sahih. Në këtë gjendje, kur i është bë ky presion që ta largoj nga feja e saj, ajo gjithmonë i është lutë Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe me këtë fjalë ka thonë Rabbi ibni li indaka baytan fil janna. O Zoti im, më ndërto mua pranë teje një shtëpi në xhennet. Edhe kanë përmendur dietarët se e ka përmendur një herë fqinësinë, afërsinë, domethënë tek Allahu, pastaj shtëpinë. Edhe kjo është rregull e përhershme se fqinji është më i rëndësishëm se shtëpia. Pasi fqinji i mirë, domethënë ta bën jetesën e mirë, kurse fqinji i keq, edhe nëse është shtëpia e mirë, do thotë të bën vështirësi dhe ta prish jetesën në atë shtëpi të bukur. Dhe kjo e ka kërkuar, kjo grua, domethënë që është prej grave të përsosura të njerëzimit, e ka kërkuar një herë afërsinë te Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj e ka kërkuar atë mirësinë e dukshme që është shtëpia, domethënë në xhennet. Po ashtu kanë përmendur se kjo grua e përsosur, domethënë ka kërkuar shtëpi në xhennet. Edhe gruaja e mençur dhe e ndershme e kërkon një herë, domethënë kërkon që të jetë në shtëpi e rahatuar, dhe nuk kërkon domethënë vetëm të jetë me kënaqësitë, domethënë jashtë shtëpisë dhe ndjekjen e epsheve dhe ecjen nëpër tregje ose nëpër kënaqësi e kështu me radhë. Këtë nuk e bën gruaja e devotshme dhe e mençur. Pra gruaja e faraonit, pasi e ka kërkuar afërsinë me Allahun, ka kërkuar që të jetë në një shtëpi në xhennet. Kurse kuptohet besimtari e di se xheneti, domethënë gjithë ato të mira i ka, megjithatë e ka kërkuar, domethënë shtëpinë që të jetë e sigurt në xhenetin e Allahut. Dhe ka thënë wa najjini min fir'aun, domethënë shpëton prej faraonit, prej arrogancës dhe tiranisë së tij, wa amalihi, edhe shpëton prej veprave të tij. Domethënë që ka qenë kufri dhe mëkatet e shumta, domethënë shpëton prej torturave të faraonit dhe shpëton prej rrugës së tij, prej veprave të tij edhe prej kufrit të tij. Wa najjini min al-qawmi adh-dhalimin, edhe shpëton prej njerëzve të mizor ose domethënë zullumqar. Po ashtu shembullin tjetër në ajetin vijues thot Allahu i lartësuar wa Maryam, domethënë po ashtu pra ka dhënë Allahu si shembull Asien, gruan e faraonit, dhe Merjemen, bijen e Imranit, allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitin. Domethënë edhe shembull tjetër për besimtarët, Allahu e ka dhënë Merjemen, bijen e Imranit, e cila e ka ruajtur nderin e saj, e ka ruajtur organin e saj, dhe atëherë aty e frym shpirtin ton, dhe ajo besoi në fjalët e Zotit të saj dhe librat e tij, dhe ishte prej të nënshtruarave, ose ishte prej, domethënë prej njerëzve të nënshtruar dhe të bindur ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Për Merjemen, pra Allahu subhanahu wa ta'ala ka përmendur me këtë cilësi me cilësitë më të larta. Domethënë Allah ka përmendur se e ka zgjedhur prej grave të gjitha
prej grave të gjithë njerëzimit. Pra se është gruaja më e mirë, më e përzgjedhura nga gratë e të gjithë njerëzimit. Dhe gjithashtu është prej grave që janë përsosur. Do të thënë se prej burrave ka më shumë, do të thënë që e kanë përsosur mençurinë dhe devotshmërinë, ibadetin e kështu me radhë. Kurse prej grave ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lem yakmul minan nisa'i illa Maryam bintu Imran wa Asia imra'atu Fir'aun. Do të thënë prej grave nuk është e përsosur ose e plotësuar tjetër përveç se Mariemja, bia e Imranit dhe Asia gruaja e Faraonit. Do thotë pra Mariemja që është veçu nga lindja e saj ka qenë vetëm në adhurim ndaj Allahut subhanahu wa taala në Mesjidul Aqsa, që ka qenë në mbrojtjen ose kujdestarinë e Zekriait alayhi salatu wassalam. Do të thënë dhe kur ka ardhur koha që është në gjendje femra të lind, edhe kanë përmendur se kjo ka qenë përpara ardhjes së menstruacionit të parë. Do të thënë në momentin kur janë plotësu kushtet fizike që të lindë ajo, përpara se të vijë menstruacioni i parë, atëherë i ka ardhur Xhibrili alayhi salatu wassalam dhe e ka sjell, do të thënë, këtë urdhër nga Allahu, fjalën e Allahut. Dhe cila është fjala e Allahut? Është kun, feyekun, do të thënë bëhu dhe ajo bëhet. Dhe e ka sjell shpirtin që e ka kriju Allahu për Isain alayhi salatu wassalam. Do të thënë pra këtu në këtë ajet thot fanafakhna fihi min ruhina, do të thënë e frym në të shpirtin ton. Kur thuhet kur shohim diçka që i atribuohet Allahut, do të thënë kemi dy lloje të atribuimit. Do të thënë diçka e Allahut. Ose është një gjë që nuk qëndron vetvete, do të thënë dhe këto janë cilësitë e Allahut. Për shembull, mëshira e Allahut, ose fuqia e Allahut, ose dituria e Allahut, ose dora e Allahut, fytyra e Allahut, do të thënë këto janë cilësi të Allahut subhanahu wa taala. Dhe ka tjera që janë krijesa, si kur thuhet shtëpia e Allahut, ose robi i Allahut, ose devja e Allahut, deveja e Allahut. Do të thënë këto janë krijesa dhe ky atribuim, do të thënë është atribuimi i krijesës ndaj krijuesit. Pra i atribuohet krijesa krijuesit subhanahu wa taala. Siç është deveja e Allahut, do të thënë deveja që Allahu ja ka dërgu Salihut alayhi salatu wassalam. Por krijesat të gjitha janë të Allahut subhanahu wa taala. Mirë po kur thuhet, do të thënë në tekstet e Kuranit ose Sunetit në këtë mënyrë, do të thënë ky është atribuim për vlerësim edhe ngritje, për, do të thënë, atribuimi i veçantë. Pra kur thuhet shtëpia e Allahut për Ka'ben, do të thënë ajo është xhami e veçantë. Përndryshe të gjitha xhamit janë shtëpitë e Allahut. Kur ka thënë Allahu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, lemma qama Abdullahi yad'uhu, do të thënë kur u ngrit robi i Allahut. Kurse të gjitha krijesat janë robër të Allahut. Mirpo ky atribuimi i veçantë, do të thënë tregon vlerën edhe ngre vlerën dhe pozitën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu deveja e Allahut, kuptohet se të gjitha devet e dunjas janë të Allahut subhanahu wa taala, të gjitha janë krijesa të Allahut, mirpo kjo është deve e veçantë që ka qenë argument që ja ka sjellë Allahu, do të thënë Salihut alayhis salam. Po ashtu edhe shpirti. Të gjithë shpirtrat janë krijesa të Allahut subhanahu wa taala. Mirpo Allahu ka përmendur kur, do të thënë, pasi e ka kriju Ademin alayhis salam, ka thënë dhe pasi t'ia fry shpirtin tim. Do të thënë që tregon se kjo është një shpirt i veçantë që e ka kriju Allahu, do të thënë me vlerë më të madhe. Po ashtu edhe shpirti i Isait alayhis salatu wassalam, do të thënë është më i veçantë se sa shpirtrat të tjerë në përgjithësi. Për këtë shkak është, do të thënë, këtu atribuimi i shpirtit te Allahu subhanahu wa taala, siç është në këtë ajet, edhe po ashtu në ajet tjetër në surën Anbiya ka thënë Allahu wallati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina. Do të thënë ajo e cila e mbrojti organin e saj gjenital, do të thënë e mbrojti, do të thotë nderin nga zinaja dhe e frym në të shpirtin ton.
do të thonë shpirtin e veçantë që e ka krijuar Allahu për Isa'in alayhis salam, që ka vlerë, do të thonë, më të madhe. Wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin, edhe e bëm atë dhe birin e saj argument për të gjithë, do të thonë për botrat. Gjithashtu ka thënë Allahu: "Wadhkur fil kitabi Maryam, idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya", do të thonë përmende, pra përkujtoje në libër Merjemen kur u largua prej familjes së saj në një vend në lindje, do të thonë në anën lindore të xhamis Al-Aqsa, fattakhadhat min dunihim hijaban, edhe u mbulu prej tyre. Do të thonë, shikoni kjo vajzë e devotshme dhe e mençur, e plotësuar, si tham, ka thonë është mbyllur në një dhomë për të adhuruar Allahun subhanahu wa taala dhe ka vendosur perde gjithashtu që të jetë mbuluar dhe mos e shoh askush. Do të thonë u mbulua pra prej tyre, fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya, edhe ja dërguam shpirtin ton, dhe këtu është Xhibrili alayhi salatu wassalam, shpirti do të thonë i çmuar dhe i vlerësuar prej shpirtrave që i ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Edhe ai u shfaq si një burr i përsosur, i bukur, do të thonë. Edhe atëherë vazhdon, do të thonë, tregimi i saj. Ka thonë është përmendur, do thotë në hadith, se kjo fryerja, do të thonë, i ka ardhur Xhibrili alayhis salam në këtë pamje të bukur. Edhe ajo më njëherë ka thonë: "A'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya", do të thonë, kërkoj mbrojtje te Allahu prej teje, nëse je i devotshëm, pra ki frikë Allahun, do të thonë, pasi është larguar, është mbulu dhe është izolu për ibadet, dhe ka pa këtë burr, do të thonë, në formën më të bukur, edhe ka kërkuar mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala. Ai ka thonë, pra Xhibrili alayhis salam ka thonë: "Inni rasulullahi ilayki", do të thonë, unë jam i dërguar nga Allahu deri te ti, li ahaba laki ghulaman zakiya, do të thonë që të jap një djalë të pastër. Edhe mirë, pastaj e ka fryrë Xhibrili alayhis salam me urdhrin e Allahut, edhe është përmendur se ka fryrë në, do të thonë, kësaj pjese të hapjes së këmishës në gjoks, i thuhet xheib arabisht, do të thonë e ka fryrë në këtë pjesë, edhe fryma e shpirtit ka shku, do të thonë, në mitrën e saj, dhe është formu, pra me urdhrin e Allahut është kriju ky fëmijë që ka lind, do të thonë, në mënyrë të mrekullueshme. Kjo është ajo që ka ndodhur, dhe kjo është fjala e vërtet në lidhje me Isa'in, birin e Merjemes. Nuk është biri i Zotit, por është i dërguar nga Allahu subhanahu wa taala. Edhe lindja e tij ka qenë argument nga Allahu. Edhe lindja, do të thonë, edhe nëna ka qenë argument, edhe i biri i saj ka qenë argument nga Allahu subhanahu wa taala. Për këtë shkak, pra Allahu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Afdalu nisa'i ahli al-janna", do të thonë, gratë më të vlefshme prej banorëve të xhennetit janë Khadija bintu Khuwailid, pra gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, wa Fatimatu bintu Muhammad, do të thonë Fatimja bia e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, wa Asiya bintu Muzahim, imra'atu Fir'aun, do të thonë gruaja e Faraonit, wa Maryam ibnatu Imran. Dhe po ashtu ka thonë në hadith tjetër që transmetohet nga Umu Seleme, tregon Fatimja radhiyallahu anha, se i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ti do të jesh zonja e banorëve të grave të xhenetit, përveç Asias dhe Merjemes." Do të thonë që ato janë më të larta ose më të vlefshme prej banorëve të xhenetit. Pastaj Allahu gjithashtu e ka përshkruar Merjemen se ajo ka qenë besimtare, wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi. Do të thonë ajo ka besuar në fjalët e Zotit të saj dhe në librat e tij. Do të thonë ka qenë besimtare pa luhatshme, që ka besuar në Allahun, i ka besu fjalëve të Allahut. Për këtë ka shumë komentime prej dietarëve të tefsirit,
cilat fjalë janë për qëllim. Pra disa kanë thënë se është për qëllim Teurati, të cilin e ka besu Meriemja dhe ka qenë që e ka mësu Teuratin dhe e ka lexu. Disa thonë se është për qëllim Injili që i ka zbritur Isait a.s. Do të thënë ajo pastaj i ka besuar. Disa thonë se është janë për qëllim fjalët që ja ka thonë Gjibrili a.s. se kanë qenë fjalë me të cilat e ka urdhëruar Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe fjalë që kanë bënë me ligjet, edhe fjalë që kanë bënë me krijimin. Pra të gjitha ligjet janë prej fjalëve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Këto janë ligjet e sakta, kurse çdo ligj tjetër është i ndalum dhe është shpifje ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Do të thënë fjalët e Allahut për ligjvënie dhe secila krijesë është me fjalën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Do të thotë pra Meriemja ka besu fjalët që janë ligjvënie dhe i ka besuar fjalët për krijim. Do të thënë ka besuar në caktimin e Allahut, ka besuar se ky fëmijë formohet me fjalën e Allahut, edhe nëse nuk janë bërë shkaqet e dunjas, do të thënë. Pra ka qenë me bindje të plot, saddaqat bi kalimati rabbiha. Do të thënë i ka besuar fjalët e Allahut, wa kutubihi, edhe gjithashtu i ka besuar librat e Allahut. Do të thënë ka besuar Teuratin edhe çdo gjë që ka shpall Allahu subhanahu wa ta'ala. Si ka thënë Allahu, do të thënë pra fjalët që i ka besuar Meriemja janë edhe fjalët e melaikeve, që thot Allahu subhanahu wa ta'ala idh qalet il malaika ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-Masihu Isa ibn Maryam. Do të thënë kur melaiket thanë oj Merieme, Allahu të përgëzon me një fjalë prej tij, do të thënë me fjalën prej tij, që do të lindësh një fëmijë që ka emrin Mesih, Isa i biri Meriemes, wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin, që është i pranuar dhe i bukur, do të thonë në dunja dhe në ahiret, dhe është prej të afruarve. Pra i ka besu fjalët dhe librat e Allahut, wa kanat min al qanitin, edhe ka qenë prej të bindurve. Do të thënë ka qenë prej njerëzve që janë të bindur ndaj Allahut, se Meriemja alayhi salatu wassalam ka qenë prej një familje që kanë qenë, do të thënë besimtar të devotshëm dhe ibadetxhi të mëdhenj, do të thënë si babai si nana. Edhe po ashtu ajo vetë ka qenë, do të thënë që ka bëj ibadet shumt, saqë e kanë emërtuar me emrin Ukhtu Harun, do të thënë motra e Harunit. Pra pasi te Benu Israil ka qenë Haruni alayhi salatu wassalam shembull për ibadet, që ka bërë shumë ibadet edhe kohë gjatë edhe është veçuar, do të thënë për adhurim. Për këtë shkak ja kanë dhënë emrin edhe Meriemes, do të thënë këtë nofk të nderimit, do të thënë motra e Harunit, pra se bën ibadet si Haruni alayhi salatu wassalam. Edhe po ashtu thuhet se preardhja e saj, familjes së saj është, do të thënë ka preardhën nga Haruni alayhi salatu wassalam. Dhe gjithashtu në kohën e saj ka pas njerëz që kanë qenë ibadetxhi dhe të devotshëm besimtar të mirë. Edhe për këtë shkak Allahu ka thënë wa kanat min al qanitin. Do të thënë ajo ishte prej të devotshmëve, ose do të thënë fjala qanit prej qunut, do të thënë bindje e plot ndaj Allahut, e përhershme, e vazhdueshme, me përulësi. Do të thënë ky është qëllimi i fjalës qunut, do të thënë bindje dhe adhurim me përulësi ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Se edhe përpara se t'i vi lajmi për lindjen e fëmijës, ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, se i kanë thënë melaiket ya Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Do të thënë Merieme nënshtroi, do të thënë bën qunut, që do të thënë ibadet me përulësi të madhe, bën sejdë dhe ruku me ata që bëjnë ruku. Do të thënë që gjithashtu të falet me xhamatin e besimtarëve në Mesjidul Aqsa, që do të thënë se ka pas edhe të tjerë që kanë pas qunut dhe kanë pas po ashtu iman dhe ibadet shumt. Do të thënë këta dy shembuj që i ka sjell Allahu subhanahu wa taala për besimtarët. Do të thënë ka sjell një grua
e cila ka pas lidhje me një burr mosbesimtar, mirë po kjo nuk i ka bërë dëm asaj, sepse ajo ka qenë e nënshtruar, pra gruaja e faraonit. Pastaj ka pru shembull edhe një grua beqare, do të thënë e cila s'ka pas lidhje me asnjë njeri. Mirë po, ka tregu se devotshmëria, do të thënë nuk varet nga njerëzit. Pra gjithë këta shembuj janë llojshmëri për tregu se njeriu mund ta përmirësojë vetveten, pa marrë parasysh a ka lidhje me dikën ose nuk ka lidhje, a është ai i mirë ose i keq me të cilin ka lidhje. Prandaj nuk duhet askush nuk duhet të arsyetohet me këto fjalë se më thonë unë nuk e kam atë shoqëri si e kanë, do të thënë filan vendin, ose familja ime nuk ka qenë si familja e filanit, ajo nuk është arsye. Do të thënë pra gruaja e faraonit e ka pas mbi kokë njeriu më arrogant historisë njerëzimit, mirë po ka qenë besimtare dhe e shpëtuar. Edhe Merjemja ka qenë një vajzë e re e vetme, nuk ka pas lidhje me asnjë njeri, mirë po megjithatë ka arritur gradë të larta të Allahu subhanahu wa taala, edhe do të thënë gradën më të lartë që ka arritur ndonjë grua. Po ashtu kanë thënë dietarët se shembulli i Merjemës është sjell këtu për t'i dhënë shenjë Aishës radhiyallahu anha, pasi Merjemen e kanë akuzuar për zina. E kanë akuzuar jahudit për zina, edhe vazhdojnë të akuzojnë deri sot. Do thënë e akuzojnë me këtë akuzë të shpifur. Dhe gjithashtu vëllezërit e jahudive e akuzojnë Aishën radhiyallahu anha. Mirë po, do thot me këtë, pasi fillimi i surës ka qenë për Aishën dhe Hafsën. Do të thënë kjo është ngushëllim për Aishën radhiyallahu anha, do të thënë pasi është tregu shembulli Merjemës se ajo ka qenë e pastër dhe ka arrit gradë të larta. Nëse ky ajet ka zbrit pas ndodhisë shpifjes kundër Aishës radhiyallahu anha, do të thënë ky ajet ka qenë ngushëllim për Aishën. Nëse ka zbrit ky ajet më herët, përpara ndodhisë shpifjes, atëherë ka qenë para përgatitje për Aishën radhiyallahu anha, që edhe kur t'i ndodh kjo akuzë, domethënë ta kujtoi Merjemen, e cila është përballë domethënë gjithashtu me këtë akuzë, mirë po kjo akuzat e njerëzve dhe fjalët e kotat njerëzve, gjithashtu nuk e dëmtojnë njeriu, nëse ai në vetvete është i pastër dhe është domethënë lidhjen e mirë me Allahun subhanahu wa taala. Me kaq kemi mbaru këtë surën Tahrim, dhe lutim Allahun që të na bëjë të dobishme atë që na ka mësuar dhe të na mësojë atë që na bën dobi, na përmirësoj gjendjen tonë tërësi dhe mos na lër të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa iyyakum.